Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot Venusi dhe Dielli do të jenë ende në një pozicion të shkëlqyer. Ju do të jeni në gjendje të përdorni energjinë e tyre për të ushqyer një dëshirë të zjartë që është ndezur tek ju për disa javë. Demi, sot mund të ndjeni shumë stres, pavarësisht një hëne të bukur në britsjap. Për disa javë ju keni aplikuar strategji të ndryshme për të kapërcyer disa probleme mjaft serioze. Në dashuri, strategjia më e mirë që duhet të adoptoni do të jetë heshtja. Qëndroni larg konflikteve. Binjakët, sot do ndjeni një nevojë të fortë për të sqaruar me partnerin nëse prej ditësh po vëzhgoni sjellje të paqarta nga ana e tij. Dikush do të dëshirojë të marrë një vendim radikal, sepse ka humbur dhe pikat e fundit të durimit. Gaforia, sapo jeni kthyer nga 2 muaj shumë të lodhshëm, por tani e ndjeni veten me energji më të mirë. Qielli ka ndryshuar dhe pengesat në fillim të vitit janë vetëm një kujtim i paqartë. Duhet të filloni të japni rrugë dashurisë, sepse nga 11 marsi, afërdita do të bëhet sërish aktive. Luani, afërdita do të jetë në opozit edhe për një javë. Si pasoj, do të duhet të përballeni me disa probleme në dashuri. Në rastet më të thjeshta, do të jenë disa mosmarrveshje të vogla për faktin se po përqendroheni shumë në punë. Virgjëresha, sot do t'ju duhet të angazhoheni edhe më shumë në dashuri, në funksion të një fundi muaji që do t'ju ndihmojë shumë. Nëse ka keqkuptime me partnerin, ato duhet të sqarohen. Beqarët do të bëjnë mirë të zgjerojnë rrethin e takimeve. Peshorja, këto janë ditë të lodhshme, veçanërisht në nivelin e marrëdhënieve. Të merresh me njerëz të bezdisshëm dhe ndërhyrës nuk është gjithmonë e lehtë. Megjithatë, do t'ju duhet të bëni një përpjekje për të mos ju përgjigjur provokimeve me polemika apo akuza. Mundohuni të shmangni konfrontimet. Akrepi, duhet të pushoni për t'i dhënë vetes disa pushime nga angazhimet e punës dhe tensionet familjare. Nëse vazhdoni të acaroheni, t'u përgjigjeni provokimeve me inat, të kujtoni ndonjë zhgënjim të kaluar, nuk do t'ja dilni të arrini rezultatet që doni. Shigjetari, më në fund, rikthehemi në rrugën e duhur. Jeni të rrethuar nga yje të shkëlqyer që do ndihmojnë të bëni përparim në dashuri. Nëse e keni kohë që jeni takuar me dikë, mund ta mendoni të bëni një hap përpara, si për shembull, bashkëtesa apo edhe martesa. Qielli do të jetë në anën tuaj. Britsjapi, sot do të nisë një periudhë shumë e veçantë për ndjenjat, të cilat do të arrijnë kulmin javën e ardhshme, kur afërdita do të jetë sërish aktive. Nëse jeni vetëm, mund të synoni fundjavën e ardhshme për të takuar njerëz të rinj. Ujori, jeni në mes të një transformimi të madh që filloi disa javë më parë. Ndonjëherë ndjeni entuziazëm, herë të tjera keni ndjenja të përzierë. Do të duhet të jeni të durueshëm dhe të vazhdoni hap pas hapi me besim. Në dashuri, do ju duhet të punoni shumë për të larguar monotoninë në çift. Peshqit, sot duhet të filloni të mendoni për ndonjë projekt të ri, i cili mund të ketë një zhvillim deri në majin e ardhshëm. Edhe në dashuri është koha për të ndryshuar, për të rikthyer në lojë dhe për të bërë takime të reja. Horoskopi në Top Albania Radio.